Kjo është e papranueshme edhe ne këtë sot e tutje nuk kemi me leju kurrë. Këto janë pallavra ty në uhesa këtu. Edhe Bekim Besnikin me qitë kryetari për Parim Ramën. Kanë me neve. Kanë hangër, vlla, fare. Edhe në burg me shku pes pare ty për njep, se jem dalë me mbrojt familjen tem. Duhet nëse nuk punojnë atëherë, duhet edhe me shkarku. Pikërisht. Po punëtorët nuk duhet me dëmtu. Që kjo neve na intereson te punëtori. Pikërisht. Ata me lanë pa punë, pa paga është vështirë. Në këtë situatë, këto qysh po shkojnë, na s'pe di tjetër që me thonë, veç ju kisha lut, për me nënë veç për punëtorë. Faj nuk është të ju, as ne nuk i fajsojmë punëtorët. Faj është të menaxhmenti edhe duhet me u hek njerëz që nuk dinë me menaxhu proceset. Punëtorët që nuk e kanë asnjë faj, hinë mes këtyne gjanave se krijojnë njerëz të tillë si Leotrim Ratkoceri i Partisë Demokratike të Kosovës, me njerëz të Uran Ismaili si Petrit Reçica, krijojnë çështje, kauza politike edhe sy interesojnë punëtorët. Kjo, unë e kam thonë që na kemi me luftu edhe s'kemi me leju këtë çështje me ndodhë, sepse po e shini që faktikisht keq i bjen punëtorëve, keq i bjen kryeqytetit. Me u përdor një institucion, me u përdor një kompani, me u përdor faktikisht për ashtu kanë dash për përfitime politike të tyne me lon mbërllok të gjithë kryeqytetin, kjo është e papranueshme edhe ne këtë sot e tutje nuk kemi me leju kurrë. Këto janë pallavra ty në uhesa këtu. Asnjëherë nuk ka thonë kryetari i komunës për të mirën e punëtorëve, vetëm për drejtorën që gjëja pe uheq keq. Që ndo drejtor le ta quajnë ata, punëtorët duhet me punu që e kanë mojtë këtë qytet gjallë. Kemi marrë rrogat e mujit fundit, me gjithë se ka pak me vonesa, disa punëtorë nuk i kanë marrë ende. Kush i mojti? Po, kompani të vetën personale. Janë krejt Edhe Bekim Besnikin me qitë kryetari për Parim Ramën. Kanë me neve. Kanë hangër, vlla, fare, ma shkurti se u politik nuk di. Rroga e Kanë thjesht hangër mas fare 1200 prej kompanive private edhe ju ka premtu si kom ja u dhonë, kam me falimentue kompaninë pastrimi. Me bon këtë gjendje, Prishtinën, pas kryeqytetin, edhe 900 e kusur familje, milion, për çka, për interesat veta personale, pasha Zotin, nuk e shëtarsishme, as pypen ko me konkur, po këto masa janë, për momentin, Ka një euro, këto janë 1 veç milion euro. në herët njerëzishëm. Në sot tash fakturat i kam. Herën tjetër kemi me marrë masa çka nuk kam me menue as veç. Edhe në burg me shku pes pare ty për njep, se jem dalë me mbrojt familjen tem. Mirë, Tinzare i ka marrë kompanit e veta. Dardani një një edhe një tjetër nuk pe di. Nëse ta këto Që janë partijak politik.